Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor në bashkëpunim me Policinë Rrugore dhe Task Force-ën e Transportit Rrugor, që prej të martës ka nisur një fushatë të kontrolli inteligjent në rrugët e vendit. Autoritetet kanë vënë në funksion mjetet e pajisura me kamera dhe sisteme të automatizuara për identifikimin në kohë reale të automjeteve që qarkullojnë. Aksioni ka filluar në segmentin Tiranë-Milot, një nga akset me fluks të lartë lëvizjeje, dhe sipas institucioneve do të shtrihet gradualisht në disa prej rrugëve kryesore kombëtare. Përmes teknologjisë së makinës inteligjente, strukturat përgjegjëse kryejnë verifikimin e dokumentacionit të mjeteve, kontrollin e statusit të kontrollit teknik, siguracionit dhe detyrimet e tjera ligjore. Sistemi mundëson identifikimin e shkeljeve pa ndalur çdo mjet në mënyrë fizike, duke synuar rritjen e efikasitetit dhe transparencës në terren. Sipas Drejtorisë së Përgjithshme të Shërbimeve të Transportit Rrugor, fushata synon rritjen e sigurisë rrugore, evidentimin e mjeteve me mangësi ligjore apo dokumentacion të parregullt, si dhe ndërgjegjësimin e drejtuesve të automjeteve për respektimin e rregullave të qarkullimit, përfshirë kufit e shpejtësisë.